E që shtash, o, ga me gjyshën robë nuk janë më bashkë, ha? O, probleme bashkërtyre, djolli janë, po si kuptan ti këtë sene? A për pasoj rrethone, a për vështërsi kuptimi ka ndodhë? Razbër Allah, hile razbuk, djolli jam, hajtë shka në shku se po vanë është am shilta na i derën ka rrili. He, fëqë fëqë ham ham, më së marrë me ta. Re, ata duhet me diskutu, më së qarun me zveti, e ju me morë vendime që të qojnë abuzim, vendjenjave tëne, vendime aprofologjike. Qash, të i thash edhe në nënsë robë. Mo mëri që që se jeta sa ne jask nej, po t'i bekojt mi thonë, krytë bëk. Qa ki, qa pe pëshorrof syt? S'po mëj me hongër se shumë më mërzita. Shkova. Ani, djolli jam, hajt, hajt, skej dhe djolli jam.